Sa po dal nga lokali, më del ky person, pra Elban Vogli, i cili në mënyrë të befasishme më godet pa fund, tenton të më fusin në Tuareg, dera ishte gjysme më hapur, hapin më fort, por gjysme e trupit tim kaloi brenda, i arrit të shkëputëm nga makina, edhe pastaj kam parë grushte nga gjitha anët, më mendoj që 5-6 persona nuk u ngopën për 2 minuta, domethënë derisa më bën këtë gjendje. Më ka goditur mendoj për shkak të detyrës si gazetar, në këtë rast si gazetar sportiv, me që kemi të bëjmë një ngjarje sportive. Të paktën kështu e konceptoj unë duke parë personin që më ka goditur. Më ka goditur jashtë qytetit, unë nuk e di ta kem të saktë, presidenti Kastriotit Alban Vogli, të cilin më thënë e kam njohur vetëm në ditën e ndeshjes në Peshkopi, Korabi Kastrioti. Duke i thelluar një shkrimi në telesport.al, ku unë jam pjesë e medjes, ku punoj, arrita të zbuloj të marrë të gjej pa plane kur ky godet një tifoz. Dhe bëj edhe një shkrim, normalisht, ja si nisi dhuna në qytetin e Peshkopisë, duke marrë shkak nga incidenti i parë, pastaj duke dënuar natyrisht aktin e dhunës dhe duke distancuar nga gjitha aktet e dhunës.